Esse Gardalin. Mirë më ngjesh ti. Em një pak duar shumë. Sidomos për më ngjesh, ndoshta o pak doze ronë, po. Mirë se erdhe në studion e orës 7. Kemi këtu për me full për edicionin 24 të Hardfestit, një prej festivaleve që shëtashtë në majerët më të mira në Kosovë, që zhvillohet tradicionalisht. Që shka shku organizimit dhe një më thash? Në fakt është edicionin 24 i festës e Vjeles e Rushit, kurse është edicionin i vjetë pas ribrendimit, pasi që festa Vjeles Rushit në vitin 2015 është ribrendu në Hardfest, nga shoqata Hardfest, si vjetë e kemi vitin jubilar, vitin e vjetë. Normalisht, ndër këto vite ka pas shumë sfida, po rezultati është i kënaqshëm, kemi mbri aty ku kemi pas synim dhe ku kemi pas dëshirë çdo herë. Për 3 ditë e po është plan programin, ishte goxha e ngjeshur. Sot vetë se kam fillu gati, po mënoj aktivitetet e para edhe në ora 12, apo ju? Po, programin është ngjeshur normalisht për 3 ditë, se ne punojmë 1 vit për 3 ditë me bo programë. Zakonisht kur përfundon edicioni të dielën të hënën nuk përshëmë, po fillojmë me njerë me mendu për edicionin e arshëm. Shtu që vitin e kalumë kemi fillu me njerë me punu për këtë edicion dhe programi është mjafti në gjeshur kështu të son të fillojmë aktivitetet pre orës 12 duke filluar me parakalimin e mekanizmave bujësor ku buqit e rovesit fillojnë prej atynve mekanizme më primitive që janë më vjetra, dhe të mekanizmet më modern me i shfaqë. Kjo, normalisht se ideja e Hardfestit është që ta promovojmë Rovecin, rajonin vreshtar, të rëshëgjemin kulturore. Kështu që turistët janë të interesu me pa mënyrën se si punojnë Rovecionet në vreshta, si jetojnëve, si e kultivojnë rushin, si e bëjnë rakin, verën dhe... Përveç gjitha këtyre proteseve, ata mundër me u njoftu, ose me i po edhe plët artistë tonë vendurë, por edhe plët ndërkomtarë që Hardfest ka zgjidhë për këtë vitë. Po, përveç të një aktivitetet editore që janë shumë ta që shfaqin njërën se si punem vreshta, si jetojmë ne, është një aktivitet normalisht që sjellë më shumë të turistë, është koncerti cili mbahet gjatë mbrëmjeve. Për 3 ditë me radhë, dhëtë ketë koncert në Konak të Ravecit. Kur dhe tjenë artistët që dhe të performojnë, qysh prej natës parë dheri të këtë e fundit, dheri të këtë djelën? Po, ne kemi një strategjik shtu që zakonisht i marim artistët e muzikës pop dhe rock, si vjetë do të ketë pak ma shumë dhe romanit gjandrëve muzikore, krasur me vitet e kalume, kam e pasë e muzikë latine, gjithë e keni pa që i kemi shfaq grupët muzikore dheri tash, po filloj prej të premtës, do me fa në hapjën e bënë në Rovec, All Star, kur do tjenë DJ të bandës. Zakonishtu të kemi Hardfestin e hap një grup vendor lokal i Rovecit. Më pastaj është një këngëtare e re e Shqipërisë Arsi Bako, me bende cila vjenë. Kemi një grup legendar të rokut i cili rikëthejet me Hardfest, ka qenë më herët grupi 403, ku du t'i sjellë hitet e shumë të atyre në Konak të Rovecit. Dhe si yllin mbrëmjes është ish gitaristi i grupit Guns N' Roses dhe gitarist aktual i grupit The Sons of Apollo, Bumblefoot, i cili do të performoj së bashku me George Gakis and Troublemakers. George Gakis dhe Troublemakers kanë qenë ëma herët në Rovec, rikëthejem prapë me ata performojnë me artistë në ndryshmë ndërkomtarë, kurse për Bumblefoot do tjetë hera e parë, është një për gitaristëve matë mirë më botë momentalisht. Zakonisht nota e parë është ma interesant në Hardfest, veç shkon të bo ma interesant edhe me artistë, për shkak që të shtunën, e kemi Gypsy Kings, edhe... Po, Hardfesti, zdo nato është ma interesant e ma interesant. Të shtunën fillojmë me Shkumbin Ismailin, i cili vjen për herë të parë në Rovec, ka pas shumë interesim për Shkumbinin, dhe më pasaj kemi yllin e kretë edicionit një grup legendari muzikës latine, si që fashë e majrët se vjetë kemi veljarë manit në ndryshme të gjandrëve, Gypsy Kings. Po bëse ju ka pëllqyë këto ndryshimet, keni marrë një farloj feedback unë bost komendive? Po, ka qenë interesimi shumë i malë për njerëzë dhe kam pranu shumë mirë, i ka pëllqyë shumë ideja që pak me pasë e ndryshim të gjandrëve muzikore. Muzika latinë është muzikë shumë dinamike, është që i ka pëllqyë gjyfe. Po dhe djelja është shumë e mirë, tash varët prej shijeve muzikoreve, njerëzë që farë muzike preferojnë. Dilën e kemi Nita Latifin, kemi grupin Energy Band, cilë ndujmë për herë parë në Hardfest, grupin Fisniket, cilët ka një shumë hit e evergreen, generatët e tëre din këngët e tyre, dhe si headline i mbrëmis është Drena Bazi.
i cili po ashtu vjen për herë të parë në Harfest. Si vjet ka qenë ideja që mos të i përsërisim shumë artistë që kanë qenë edicionëve të kalume, pasi që është vit jubilar, kemi i probu me sjell artistë që vinë për herë të parë në Harfest. Line-up-i shumë i mirë, po a ka fost edhe, e tha edhe ma herë që ka fost shumë interesim. Sa për afërsisht pritet me qenë pjesë marës? Po krahasuar me edicionet e kalume, po mendojmë që ka me pas një rritje shumë fisht në krahasim me edicionet e kalume sa njerës ka pas. Tash nuk po bëjnë një parashikim se mund me dali pasakt. Mirë po interesimi është shumë i madhë. Shpresoj që Konaki ka me inzonë gjitha ta që ka një dëshirë me arë në Harfest. Prej kërkesës, po duket që ka me pasë shumë, po bojmë ben, pa vështësht asoj. Dishta me të pytë, a ka qenë në vështirë me siguru këta artist në ndërkombëtar? Po, nëse kthehemi në retrospektiv, në vitet e para, artisti parë ndërkombëtar që ka arë në Harfest ka qenë në vitin 2017, ka qenë John Lynn Turner, ish këngëtari grupit Deep Purple dhe Rainbow. Ka qenë shumë me fështirë me ardhe i të kontakti, shumë me fështirë ka qenë me siguru, me bo marveshje me to, dhe gjitha. Prej ati viti ka shku gjithka shumë malisht, sidomos në këtë vit. Tash grupët menajmente ndërkomtarën në kontaktojnë vetë, se Harfesti ka hy vetëm se në itineraret ndërkomtarët muzikës, për mes Harfestit promovohet e Kosova dhe Rahovesi. Se për shambull Bumbleput në kalendarin e turit ti e ka qitëve Harfestin si date, së bashku me Flamurin e Kosovës e qytetin e Rahovës, po ashtu ve Gypsy Kings. Shtu që ta shumë e letë, po vetëm që ne kemi përsinim shdoherë me dhe kalu edicionin para prakë. Dere tash kemi mbri që se cilin edicion me bo matë sukseshëm se edicionin para prakë. Uroj që vitin tjetër kur të vim me kalu, me thonë që edhe sezonën e kalu me kone e papritshme, po presim prapë të papritura. Po targetet e kemi të nalë, të shtu që... Po, qytetarë, që shë e prejsin gjithmonë ata vendasit, a ndihmojnë në organizime, a keni hasë probleme gjatë organizimit, vështirësi? Po, si që ceka më parë, turistët kanë qef me pa njërën e jetesës, si e të njerëzit si punojnë Rahovest, ne jemi me fatë se përveç këshillit organizativ që jemi stafi ngushtë, gjithë qytetarë të komunës Rahovestit në ndihmojnë në organizim në format ndryshme. Dikush në ndimon neve si staf, dikush në ndimon turistët, përshamë vjeni turisti huj, kujdeset për ta, i tregon ku mundet me shku me fjet, i tregon ku është Konaku. Shtu që me një farfor me pjesë e këshillit organizativ janë gjithë qytetarë të komunës Rahovestit. Dhe gjithë ka pak, po e shuëm që rrushi vetëse është pjek, a në të qëqaron paka shumë që shkuar me shku kjo pjesa e njëjt paka shumë si turistëve, pjesa ku ata kanë me po se si ndodhë që me u këthy edhe rrushin në vend? Po, ne kemi aktivitetet ndryshme gjatë ditës, cilat e tregojnë kretë procedurën se si prej rrushit deri të si përfundon në rakin fund. Për shumë aktivitetin që e kemi është gara në vjedin në rrushit, ku turistët mund me shku në vnesht, ndohën në grupe dhe garojnë se cili grupe e vjedin rrushin ma shpejt. Pas ka me postë dhe loja? Po, lojna. Gara. Po, ka shpërbimi për të lojna, normalisht. Kjo është procedura e parë. Për me bo rakin, duhet rrushin me vjedin në vreshta mas mare. Pasaj rrushi vendoset në fuqi. Pra ata vetë kanë me qenë pjesë e këti procesi, jo vetëm me shiku prej lartë. Po, ata zakonisht edhe kanë dëshirë me garu në këto gara, se në eksperiencë atë reje. Rushi vendosë në fuqi, është gara në shtrydhje në rushit, ku nga dy vetë hynë në fuqi edhe shtrydhin rushin. Kush e shtrydhë më shpetë rushin, merë shpërlimin e parë. Pastaj kemi demonstrimin e pjekis e rakis në kazan, vendosët një kazan, ku se cili turist mundet me ndimu për me pjek raki në mundet me marrë nga një shishe raki për me pas si kujtim. Po përveç tyre garave kemi edhe harfturin, ku turistet munden me shku me vizitu pjesë ndryshme qytetit Rahovestit, si objektet të trashëgimis kulturore. Për shambu dhe është një artefakt i vjetër që dëshmonë se në Rahovest, në treve në Rahovestit është kultivu harvija rushit qysh nga korat e lashta. Është stela romake, gurin bivaror, cili gjendet në teqen e alvetive, të shë Sulejmanit. Ky gurë mbivaror është i shekullit 5 të erës sonë, por në këtë gurë është e vizatuar pjergulla e rushit e Rahovestit. Do me thënë qysh në korat e lashta është bartë tradita e kultivimit e harvis rushit, pas ta e vizitojmë rajonin vreshtar, me pa
Toskanën e Kosovës, vënë fund përfundojnë në koncert në Harfest. Po kemi edhe aktivitetet tjera, si që është Harfkici për familjet, kemi mendu për gjithë që të ketë aktivitetet edhe gjatë ditës. Pra mundet me marë pjesë përveç që moshët së rritur edhe familjet nuk kanë të një... Familjet mundet me marë pjesë gjatë ditës, dhe me thënë, ku aktiviteti është të shtunën dhe të djerën nga ora 12, Harfkici, ku mundet me pikturu kalojnat ndryshmet për cilet për kujdeset artisti Ravesit Florent Pista. Mirë po gjatë mbrëmjeve është plus 16 për ata që dojnë me marë pjesë në koncert, pasi aty ka alkohol, ka muzikë me zatë nartë, është e dëmshme për fëmit. Për ata që dojnë me marë pjesë edhe nashta të dëgju ty e kanë ndryshu menën, a janë ende etiketat në shqitje? Edhe deri kur munden me u bo pjesë në gli edhe ashtë që e këtushme? E kemi të nda me zonën, do me thënë VIP dhe fanpit është me pages, kurse pjesa e parterit, pjesa e mbrapme është gratis. Kështu që gjithë ata që kanë siguru biletet, munden ende online me siguru biletet dhe me arpë, nëse dëshirojnë që me po artistin me ofër nga zona e fanpitit, atëre munden me siguru biletet për 3 ditë online. Të harfest.org. Unë të falenderoj shumë, po besoj të gjitha informatat e duhna i kanë, plus që unë nuk kam qenë maherët, po besoj që edhe unë kam pjesë qoftë me punë qoftë edhe kështu, pjesë e artfestit këtë sezon që me po edhe, po besoj mi të hekalu edhe për qëmërit që vetë se i folëm, bashkë me qëtëtarët e tjirë. Unë të falenderoj shumë, Gardalin, ne shihemi po besoj edhe për organizimet tjera, po edhe në sezonet të tjera. Ju falenderit juve që këtë ditë feste, në keni iftu me arë në emision me shpallosa, me iftu gjithë ata që ka ndërshirë me arë në Ravec, me provu rushin matë mirë në botë, verën matë mirë në botë, me ndëgju muziken matë mirë në botë. Hajde një me 6-7 vetit shtator për kokër të qefit në Harfest, Ravec. Ta një ditë një, rushin për në alena, po? Po, rushin për ljubë. Si që shukon a fru me kamirë, pak për du të në drume në amore, a është për mu, halëzaj. Për mundë një krej stafi këto, bashkë kush do në matë e për rush, duhet marë në Ravec.